Rusia ka bombarduar Ukrainën Jugore, ndërkohë që katër rajone po mbajnë referendume për bashkimin me Federatën Ruse. Gjatë 24 orëve të fundit, Moska ka ndërmarr 8 sulme me raketa dhe sulme aerore kundër objektivave ushtarake dhe civile në jug të Ukrainës, duke përfshirë 35 vend banime. Sulmi vjen pasi forcat ruse posuan humbje të rënda territoriale në lindje të vendit, pasi Kievi nisi një kundërofensiv të madhe. Nga ana tjetër, në Luhansk, Donetsk, Kherson dhe Zaporizhia po mbahen referendumet për shkëputjen nga Ukraina, të cilat do të vazhdojnë deri më 27 shtator. Në këto rajone nuk ka vëzhgues të pavarur. Zyrtarët e Ukrainës kanë thënë se njerëzve aty u është ndaluar të largoheshin deri në përfundim të procesit të votimit, dhe se grupet armatosura ruse po shkonin shtëpi më shtëpi banorëve për t'i detyruar të dilnin në votime.